është pa mundur të kemi. Dr. Rugova though ridicules the notion that Kosovo's independence can be gained through guerrilla war. Përsëri them, nuk e di që është një grup I organizuar siç e paraqesin si ushtri, mund të ketë grupe të frustruara. Për serbët këtë e përdorin si pretekst dhe mund të jetë loja e serviseve sekrete serbe, siç bën tash në Drenicë.